Dërsa numri të prekurve nga Covid po rritet nga dita në ditë, qytetarët i druhen një karantinë të dytë, të paralajmëruar edhe nga kryeministri. Por më të pasigurt në këtë situatë janë sipërmarrësit e biznesit të vogël, për të cilët një mbyllje e dytë do të kishte pasoja të pallogaritshme. Arben Breshani, drejtues i dhomës së tregtisë në Vlorë, nuk mohon falimentim të bizneseve. Nuk mund ta përballojmë dot një mbyllje të dytë, do ketë vështirësi, siç e shikojmë edhe rastet që po shtohen gjatë këtyre ditëve në qytetin e Vlorës, por njerëzit akoma nuk po e ndjejnë këtë lloj rritje të numrit, por ndikimi do jetë shumë i madh dhe nëse vërtet do jetë vala e madhe, do jetë katastrofike për biznesin e Vlorës. Por sa biznese u mbyllën në valën e karantinës? Edhe në qytetin e Vlorës ka rreth 80 biznese të vogla që janë mbyllur gjatë të kësaj periudhe dhe shumë normale mbyllja e tyre pasi vërtet efekti i pandemisë është goxha i fortë, sepse ajo që është më e rëndësishme që un po vazhdoj ta theksoj atë që duhet që të gjithë njerëzit duhet të shpenzojnë gjatë kësaj periudhe, duke shpenzuar për veten e tyre, ndihmojnë qytetin, ndihmojnë edhe gjithë shtetin shqiptar me këtë lloj shpenzimi, sepse sa më shumë të shpenzohet, aq më shumë do rigjallërohet ekonomia jonë. Shpresa mbetet tek turizmi, por edhe ai varet nga hapja e kufive.